Më shumë se gjysma e familjeve shqiptare nuk janë në gjendje të përballojnë një shpenzim emergjent që kërkon kursime 1000 euro. Sipas të dhënave nga anketa Security Meter 2025 e anketa e Këshillimit të Bashkëpunimit Rajonal, Shqipëria kishte përqindjen më të lartë të familjeve që nuk përballojnë një emergjencë. Shqipëria raporton shkallën më të lartë të pasigurisë financiare në rajon në vitin 2025 me 54.5% e të anketuarve që deklarojnë se nuk mund ta mbulonin një shpenzim të tillë në mënyrë të pavarur, një rritje e lehtë nga 53.3% në 2024. Të dhënat tregojnë se situata është përkeqësuar në shumë vende të Ballkanit Perëndimor, përfshi këtu edhe Shqipërinë midis viteve 2024 dhe 2025, duke reflektuar brishësinë ekonomike të vazhdueshme dhe presionet që mund të nxisin emigrimin ose të kufizojnë mirëqenien në rajon. Në të kundërt, Kosova spikat me nivele relativisht më të larta të përballimit të emergjencave, ku 50.1% e të anketuarve ranë dakord se mund ta mbulonin shpenzimin, një përmirësim i dukshëm nga 38.2% në vitin 2024.